Dy të rinj humbën jetën dhe një tjetër u plagos rënd në një aksident tragjik të ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune në rrugën e kombit. Ngjarja ndodhi rreth orës 2:30 minuta në afersi të Rubikut dhe siç tregojnë pamjet, makina është përplasur me barrierën metalike cila ka përshkuar tepërtej mjetin. Denis Gjeta, 30 vjeç dhe Marius Qeqa, 31 vjeç, të dy banues në Tiranë mbeten viktima. Ata po udhëtonin si pasagjerë në makinën që drejtohin nga 35-vjeçari Marcel Busho. Ky fundit mbeti I plagosur dhe ndodhet nën kujdesin e mjekëve në spitalin e traumës në Tiranë. Shkak për aksidentin paraprakisht dyshohet se u bë humbja e kontrollit të mjetit. Nga ana 35-vjeçarit Busho, por rrethanat mbeten ende nën hetim. Segmenti Milot Rubik është një ndër pjesët më problematike të rrugës së kombit dhe në hartën e njollave të zeza të aksidenteve.